Riza Ali Zoti ishte inxhinieri i parë i sektorit të naftës në Shqipëri, por kjo nuk e pengoi regjimin komunist që ta burgoste dhe më pas ta pushkatonte atë. Në vitin 1947, në përvjetorin e lindjes, inxhinieri është përkujtuar me një ceremoni në qytetin e Kuçovës, ku në mungesë të një varri, Riza Ali Zoti do të ketë një memorial. Në ceremoninë e rastit ishin të pranishëm punonjës dhe specialistë të fushës së naftës, pushtetar lokal dhe të afërm. Kryetari i bashkisë së Kuçovës, Bardhyl Gjuzeli, vlerësoi veprimtarinë e Ali Zotit dhe trashëgiminë e tij në sektorin e naftës. Është detyra jonë për pushtetin vendor që të rishikoj dhe të vlerësoj figurat të shquara, të cilat kanë shërbyrë komunitetit Kuçovës dhe këtë kemi bërë edhe një nga figurat më të shquara dhe të ndritura për fushën e naftës që ka qenë inxhinier Riza Ali Zoti. Jeta dhe vepra inxhinier Riza Ali Zotit jetë e lidhur me qytetin e Kuçovës. Inxhinier Ali Zoti ju bë dhurat qytetit ton për të shërbyer këtë qyteti dhe komuniteti dhe e njerëzi vendit ti në fushën e zbulimit të zonave të naftëmbajtës. Ai së bashku me inxhinier Zuber studiuan dhe dhanë shumë pika eksakte pusësh naftë dhe gaz. Me lot në sy, familjarët e inxhinierit falenderuan bashkin për nderimin që i bëhet Riza Ali Zotit, i cili dha aq shumë për qytetin e Kuçovës dhe sektorin e nxjerrjes së naftës në Shqipëri.